Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Vaj u liri dhe krip deti, kura i dale që trajton këto problemet të kockave. Dhimje dhe kockave po këthej në një problem shëndetësor shumë të përrapur për këdo, si të mos në vendin tonë. Kjo ndoll edhe pse njerëzit nuk ka në shumë kohë për aktivitete fizike, ndërkohë që e gjatësia është arritur në gjeshë. Kjo në nënkuptonë se njerëzit po jetojnë në më gjatë dhe rjedhimisht i përdorin muskuj dhe kockat për më shumë kohë. Në përgjisi njerëzit kërkojnë në ndihmën e medikamentave që të suese. Shpesh këto ilace, kur pjen me të pri, janë të dëmshme për stomakun edhe për mëlqin. Natyra nga anë atjetër nga ka dhe në shumë burime të rëndësishme kundër dhimbjeve që nuk e dëmtojnë organet të tjera. Në këtë video do të mësoni se si të trajtoni dhe të forconi gjithashtu kocka tuaja me këtë recet e cila përdoret vetë me dy përbërës. Vaj u dhirit është i pasur me polifenole që shërbenës i antioksidues. Në momentin që kjo lëngi artë të bje në kontakt me organizmin, në dalëson plakje në qelizave, edhe kjo do të thotë që dhimbjes i duhet shumë në kohë për të shfaqurë. Vaj u lirit përmbane edhe substanca që parandalojnë aktivitetet në inflamacionit. Vaj u lirit të regullon qarkullimin e gjakut, gjë që rrjedimisht e mban organet më të shëndechme dhe përmirëson imuniteti. Por cilat janë në vlerat e kripës së detit? Trajtimi me vaj dhe krypë kërkon krypë detit sepse ofron përfitime shumë të mira për organizmin tuaj. Kripa e detit përmban magnez që forcon edhe indet. Mineralet dhe tjera dhe kripa janë shumë të mira për sistemin imunitar dhe për shërimin e kockave dhe të muskujve. Si kur të mos mi të kjo, kripa e detit përmirson qarkullimin e gjakut dhe eliminohen sasinet e për të sodiumit në gjak, duke u kështu edhe tensionin e ti. Përbërsit e kësaj kure, mjaftë të thjesht janë këta. Një gotë me ujë, 20 lukë gjedhe me vaj u liri, 10 lukë gjedhe me krip detit. Pas i keni siguruar të gjithë përbërstit e nevojshëm, filloni me procedurat e përgatitjes e kësaj recete. Shtoni vajnë e udhiri dhe kripi në uj dhe e pini së bashku. Mas në përfituar e përdoni për të masajshuar zonën e prekur nga dhimbja për e 3 tre muaj. Masajshi fillestarë duhet të zgjas 3 minuta dhe duhet të arje që të masajshoni zonën e prekur dhe e në 10 ose 20 minuta. Kjo kur duhet të aplikohet në lëkur për 10 dit me ratë rezultate do t'jen të shpejta dhe afat gjate. Do të shikoni se si mund të lëvizni më lehtë dhe dhimbja do të zbudhet vazhdimisht. Në përmjet këti masajji, që liza të do të rigjadhërohen, qërkulli mi gjaku do t'jetë më i mirë dhe sistemi imunitarë shumë më i fordë. Në disa raste mund të shikoni se lëkura mund të shkuqajt, kundër shkuqes mund të përdor një një peshqir me ujtë ngrohtë për të larguar edhe një gjyre në saj e cila mund të bëzdis në disa raste por vetëm ata që vuajnë nga dhimbjet e kockave e dinë në shumë mirë se sa e vështirë është diçka e tilë për jetën e përdiqme. Dhimbja mund të prekt pjesë të ndryshme të sistemit skeletor nga kratë të këmbët, ose nga gjokësi në shputa. Origina e dhimbjes mund të jetë ndryshme duke njësur nga dhimbjet e zakonçme të kockave dhe i nësë mundje dhe rënda si tumore. Ky nuk do tjetë një rast për t'u alarmuar, por një ndërgjitsim për të drejtuar mjekut për të përmirësuar edhe imunitetin. Simptomat e dhimbjeve të kockave janë në thelb, një ndezje e bezdishme e vazhdueshme që mund të bëhet akute duke u këthyre në dhimbje të forta, e cila zakonisht prek edhe kyqet. Në shumë rast kjo dhimbje shëqërojt me lodhje, ndihemi të dobut edhe e me vështirësti në këm. Gjithashtu mund të shëqërojt me dhimbje muskulare ose vështirësti në lëvizje. Sa po flitet për dhimbje të kockave, shumica mendojnë në një mënyrë për reumatizmën por nuk është gjithmonë kjo së mundi shkaku i dhimbjeve, pas ti ka raste kur mund të kemi të bëjmë edhe me artritin. Reumatizma është një së mundi me karakter degenerativ, i cili filon të dëmtoj edhe kërcin, i cili bëhet edhe zana fila e një procesi inflamator, që prek indet, dërsa artriti është një inflamacion i kyqeve që ka karakter kronik. Dhimbja e zakonshme e kockave që përmbën shumicën e rasteve ka të bëjë me një gabim të mënyrës së qëndrimit, sidomos gjatë kryerjes së punëve të përditshme, për shembull nga qëndrimi në tavolinën e punës. Ndodh që në origjinën e dhimbjeve të kockave të qëndrojë edhe mungesa e aktivitetit fizik ose ndryshime të menjëhershme të temperaturës. Një shkak kryesor i këtyre dhimbjeve mund të jetë edhe hiper terapimi i dozave të ndryshme e cili konsisto në sasin e madhe të prodhimi të praramorteve hormoneve që kanë të me regullimin e metabolizmit të kalciumit. Në disa raste në bastë të dhimbjeve të kockave mund të qëndrojnë edhe tumoret. Në rastin e tumoreve të kockave dhimbja mund të jetë akute, edhe tumoret mund të provojnë dhimbje të tila, dhe cilat mund të jenë vërtet të rënda për sistemin të uaj, madje edhe të vështirësojnë i edhe të uaj të përdiqme është shumë e rëndësishme të mbani qëndrimin e dur ndaj këtyre dhimbjeve dhe të mos i neglizhoni shenjat e para të tyre. Trajtimet për dhimbjet e kockave ndryshojnë në varësi të shkakut. Ato variojnë nga ushtrimet fizike dhe i të kimioterapia. Në rastin e artritit nuk ka një kur specifike, por së mundja mund të mbani në kontrol në mënyrë që të mos përkjecu e tjetajt e sëmurit. Mjekët rekomandojnë pushimin, nxehtësinë dhe gjithashtu të ndihmoni në parandalimin e antiinflamatorëve. Gjithashtu nuk mund të lihet jashtë vëmendjes as fizioterapia, e cila i forcon muskujt. Një tjetër alternativë janë kura termale për të tonifikuar muskulaturën dhe për të shtuar lëvizshmërinë në kyçet dhe në nyjet tuaja. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja ti bunit laj. Like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqë të tu. Dhimbja e kockave mund të prejkën gjdo kënë, ato mund të kthejë një probleme serioze edhe një jetën të të përdiqme, madje dhe për shkak të aktiviteteve që kryeni. Kjo është veçanërisht e vështirë nëse dhimbja është kronike dhe e vazhdueshme dhe ju shqetson her pasere. Shkaktarët për këtë dhimbje mund t'je një mori të ndryshme të cilat dëmtojnë përkostisht ose përfundimisht edhe sistemin tuaj kockor, duke e edhe pasuja të rëndat të ti. Në këtë video do të flasim pikërisht për këtë problem. Nëse keni të afërm që anash ankohen gjithmonë për dhimbje të kockave ose vetë ju vuani nga këto, dëgjoni me kujdes këtë video dhe e në fund në mënyrë që të bëni edhe trajtimin e dur të këti problemi. Por cilët preken më shumë nga këto dhimbje? Në të gjithë botën, një në tre gra dhe një në pes bura, preken nga në një sëmundje e kockave ose dhoje të ndryshme të artritit. Kjo e i bërnë femrat, numrin më të malë të personave të prekur nga këto probleme mjaftë të rënda, sidomos në jetën moderne. Si pas ekspertve, të gratë shëndet i kockave mund të jetën shumë delikat, për shkak të ndryshimeve që ndodhi në trupin e tyre. Një grup ekspertësh nga Universiteti Buffaloes në New York hodhën në dritë mbi këtë qështje për studimin, ku morën pjesë gati 12.000 persona. Të gjithë pjesë marsit ishin gra në moshën 50 vjeqare dhe në periudën e menopauzës. Në këtë studimu vëzhguan disa pjesë të përdiqme të jetës së tyre dhe se si ndikonin ato në shëndetin e kockave. Të dhëna të mbledhura ka në treguar se gjumi është një faktor kyç që ndihmon edhe kockat, krasuar me gratë që flenë më shumë se pesor gjumë në natë, Ato që flenë më pak ka në tendencen të kjenë shumë më mundësi që të preken nga ushte o poroza. Te grupi i grave që flinin më pak se 5 orë në natë, o pa se mosha e kockave të tyre ishte të pakten një vitme e vjetërse pjesë marstit e tjerë. Nër kockat që preken dhe do bësuen më shpet, janë ato të qafës, kyqeve dhe të shtyllës kurizore. Kjo mund të shkaktoj e dhimbje të vazhduesh me qafë, nërëshimet të strukturës të trupit ose vështirësi në lëvizje. Mjekët këshilojnë që të filloni diçka ka që të thjeshtë sa është gjumi. Një të flini 7 orë në natë në mënyrë që të qetsoni të gjitha problemet që i ka nësën kockave tuaja, madje edhe organizmi. Gjithashtu edhe ushqimet e duhur a një rol vendimtar. Ekspertët rekomandojnë në konsumimin e më shumë ushqimeve të pasura ma acide e ndyrore omega 3. Këtu përfshiet fara qia, arat, vaj u lirit, frutat dhe perimet të cilandër të tjera, janë të pasur me antioksidues. Këto ushqime ju ndihmojnë jo vetëm të humbisni në peshë, por edhe të zbusni dhimbje. Aktiviteti fizik vendos lëvizje e kyçeve, nyjeve dhe kockave. Në përmjet i muskuj dhe kockat të bëhen më të fort dhe kanë më pak ndikim nga inflamacioni. Për më te për aktiviteti fizik ndimon elasticitetin e kyqeve dhe nyjeve dhe largon edhe dhimbjet e forta. Pas si ta digjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe në profilin të uaj në mënyrë që të informoni dhe miqët të tu.